최강도 최강도 이제 그린테레스 Porque uma jornada de menino que uma rede muito. Porque uma jornada de menino que uma rede muito. Kungull mos të mbif të fara, nga do shkoj me del për para. Nesër, kur shkojnë ka varë, do t'i gjoni për sëri t'i gjë. Vedo që do e thot nga mbrapë. Si që janë, la kuric me i gjithë fiku. Tregulloj një trotuar, të mbjell një pemë, të lyë një murë. Vetëm Barceleta. Tash do a ke dëshirë të ndigjosh mua? Po mi pra. Po rregull pra tani duhet nuk keni kohë të zgjeni me njëri tjetrin tani. Nëse keni dëshirë të dëgjoni mua, dëgjoni. Por nuk çante me ndër jush kolektorin asnjëri nga ata që sot bërtas. Hajde bëj gol ta ngulat tani. Albali. Majti premtimi, majti. I gjë matë një fotë, këtë shumë në një. Më që se më gjithan me në bishin fotografin ditë bëmë, që më i ka përta një mësë futu të një lezër, që ta kam pun tjetën, hajde, lërgo. Lërgo. Ka ke një përte? O, di që më kujtë, që gjenë dhe le majtë. Një ditë shka kisha. Asi e fotë i putje e pikon. Ja, po, ba, ja, po, me një asistencë jam, ja. O, ti, a je përve të atë bukur fare, pasi që e fotografin dhe tjerë. Pasi që e vështirë se sa për shumë kur vëndarisht për seks. Dikush tjetër kërkon drita për të parë për punët. Është një çështje që shumë kush zëra unë e ti e ti punët në rësire kësha për tjetër. Kemi disa bilbilat e për në vish. Nuk e di se që kam një parandjenjë që tjesh vajzë me uniformën e policisë të bashkisë do të bëhet po aq atraktive sa ti je edhe Miss Tirana. Unë do të mos kem. Unë kam shkinë të shitë ti. Do mos kem. E kuptoni që ka kohë që nuk vazhdon më tregu. Çfarë do të bëni? Mezi. Po çfarë bën shumë? Unë i them gati jeni, do të thotë që mos. Po dhe ti ish jagut në deri në fund. Po çpika more që s'të bie pika, o një azim, o një azim. Po çpika mo një azim, o një azim. Po më lëtë mbaroj më. E bukur të të shkërëdhe mamaja 24 orë, edhe kur të vi puna, të t'i gjosh një parazit. Nuk ka asë Tiranë dhe asë Shqipëri, asë t'i burë nënë dhe asë t'i pjerë kurve, që të vi dhe më kërkoj mua në gjep lekte vela. Po këtë nuk mund t'a kuptojnë dhëtë, për fajsus dhe një forse politike që na ka sjellë. Se të këtu kemi ardhur nga ju! Ta tregoj unë, ta tregoj unë nga qërë kanë frikë, po së mërzim. Ta tregoj unë, ta tregoj unë nga qërë kanë frikë, po së mërzim. Gjore, që i shkëm e nga e mori që të është e të një e parë, mori që të është e të një e parë. Ma më rrëdhë që më pas ka rrëdhë, si nuk e për një për brënda. E po 20 vjetë sa liberishtë, ne nuk e mbajmë do të kryeministë. Pavarësisht se si do t'jenë në ndeshjet që vinë, por mua kjo ishte super ndeshja. Që ka për qesh? Që ka për qesh? Ne u bëfsha prap nusët të nësërojt po kështu.